sfida, emocione, surpriza dhe këngë të bukura. Kjo është panorama që ofroj edhe këtë të enjtë mbrëmje 8 e Gjeniu të madhë. Dhe zdo më njësë në gjente bashkë, në një tonë i dashuri. Spektakli nisi me balotajin e mbetur nga java e kaluar, ku Shkëlzeni dhe Ajeti u përballën me njëri tjetrin edhe një herë. Sfid e cila largoj përfundimisht nga gara Ajetin. U mësova tashi, herën e parë në sfid, prap në sfid, është fat dhe thash, është fat që të marrësh pjesë në një skenë të tillë me orkestrant profesionist. Jeta ime, jeta ime. Ndonë se gara po bëhet më e fort, të 12 konkurentë të mbetur interpretuan sërish për para juris disa prej këngëve më të njohura të repertorit shqiptar dhe ati të huaj. Pas çdo performance, konkurentët u njohën me komente dhe vlerësimet e juris që nga puntata në puntat duket se janë edhe më skeptik me gjykimet e tyre. Len, na mësojmë se ne prandaj kemi ardhë, vërtet është konkurs, por është dhe një mësim jetë kjo, një mësim këngë, një mësim, unë jam shumë e kënaqur sepse kam marrë shumë nga ky emision. Na kanë mbledhur shumë kritikat që na kanë dhënë. Janë më se korrekt, çdo gjë që thonë ekziston. Unë jam pak e ndrojtur siç thonë ata. Nuk e di pse, ndoshta më bën skena se kështu në jetën e përditshme, nuk është se jam. Kohet juristi janë Të gënaqme, nuk mund të them që jo, i pranojmë këshillat, gjithmonë përpiqemi që ti rregullojmë ato defektet që na i kanë thënë ata. Edhe ja u di për faleminderit. Por gjatë natës së 8 të Gjeniut, pati edhe një tjetër eliminim. Pas përzgjedhjes së jurisë mbetën në sfidë sërish Irma dhe Shkëlzeni. Ky i fundit ndërpreu rrugëtimin e tij drejt finales. Ne prita me sportivitet, është shkoj kështu, çdo gjë ishte e drejtë, vendimi ishte i drejtë, rrugëtimi ka qenë fantastik, shumë i bukur, me plot emocione dhe surprizat bukura, një eksperiencë fantastike. Duke qenë se unë e kam thënë që këtë po e bëj thjesht për të shijuar skenën, nuk kam ndonjë pritshmëri për të fituar apo dhe ajo që bëj është thjesht të shijoj. Për më shumë surprize dhe emocione, spektakli Gjeniu i Madh ju lë takim të enjtën e ardhshme në orën 21 vetëm në Vision Plus.